Diheri dhe bashkortja Meghan Markle vendosën të amarin me qetsi vendimin e mbretit Charles për t'i dëbuar nga shtëpia tyre në Britanin e madhe, si për të treguar se vendimi i monarkut nuk i interesonte, qifti vendosi të kalonte një nati ashtë në njënga klubet me ekskluzive të Los Angelesit. Pavarstis dërave se dëbimi i kishtë e lëndë i natosur, Heri dhe Meghan u shfaqën më të qeshur se kur, teksa sa hyni në klubin presti gjozni 4 San Vicente të qytetit të ëngjive. Por ajo qëra në sy ishte diçka tjetër, Së pari tarifa e abonimit prej 4.200 dolarës në resortin luksoz, indjekur nga të shmimet e shtrejnta të robave të veshura nga Megan, pas i zbriti nga një fori me shofer, 21 vjeqarja o shfaq me një pal të obes që mban firme në Karolina Herrera me vlerë 1.610 dolarë, të cilën e kishte kombinuar me një palë këpuc me takat të lartë të markës Christian Dior, me vlerë 625 dolarë si dhe me një qandë nga një firmë pa në shkaluar pantalonat prej lëkure originale me vler e 280 dolar, dërko i saj u shfaq me një stil casual, i veshur me gjinset të erta, atlete dhe bluz bluz si dhe një gjaket sportive gri, me ta u bashkuan edhe disa miq, me të cilët i qiftin bretëror, kaloj disa orë duke u argëtuar.